E më rikëthirë në studio, sot është data 30 prill, dita e fundit e muajt prill. Muajt prill e kemi nisur duke biseduar për ditën e gënjeshtrave, do të mbyllim duke folur për sinceritetin, me Suada Daci, nga zetare, dhe Lenita Halilaj, psikologe. Bajta, mëngjes, mirë se erdhët në 7.5. Dhe dipse më shte fiksojë që prilli ka 31. Dhe kur ti dhe një 30, okej, iko. E vërtet, erdi vera më në fundë. Erdi dhe ka njësuk shumë e temperaturë në dita e shumë në mëgjerë. Rastësi shumë e quditshme, shumë e ironike. Në fakt që prilli njësë me ditën e gënjeshtrave dhe përfundon me ditën e sinceritetit. E bukur. A është më sinceriteti virtyt? Në fakt përgjithsisht në shumicën e shoqërive, jo vetëm shqiptare, po edhe në kulturat e tjera, cilat mund t'jenë dhe më individualiste se jona, sinceriteti futet tek vlerat, po tek tërësia e vlerave, sepse përgjithsisht shqiptarët e kesh kuptojnë termin vlerë, kur themi vlerë, nuk kuptojnë sistemi i qëndrimeve, besimeve, sjelljeve të individit, ku mund përfshihen dhe gjërat negative. Pra vlerë e një individi mund t'jetë edhe qëndrimi negativ që mund të ketë ndaj një fenomeni të caktuar, ndaj bashkëtesës apo diçka e tjetër. Edhe përgjithsisht cilësohet si vlerë pozitive, pra diçka që vlerë pozitivisht edhe që mund dhe të jepet një shpërblim në një farë mënyre për sinceritetin. Që kërëmi të vejgjel, ne imësojmë fëmijet që nuk është mirë të gënjesh, i japim shpërblimen, që ofsaj të regon të vërtetën për një ngjarje e tjerë, kështu që përforcohet. Suada, ti në gjatë eksperiencave të tua gjatë jetës, si të duket, a e kanë vështirë njerëzit jenë sinqert? Mendoj që e kanë, besoj që e kanë pak në përditshmëri, e kanë pak në punë. Do me të një dalje, do ishte që ti ishim njerës të sinqert, na bën që ndihemi shumë mirë, se po të vëshre ti kur thua një gënjeshtër, do të duhet pastaj pas pak kohë është ta mbash mëndër, ko që kur je sinqert, nuk je se qëfar të kujtor, se qëfar kam thënë në një komë më para. Po sigurisht që gjatë për ditë shmërisë, unë mendoj që na mungon pak, që nga momenti për shumë duke shumë që bëjmë të njëtim profesion edhe do na duhet për shumë të marim dhe një njeri që nuk është ndo shta mund ta kemi fort për zemër edhe nga mënyra se si do t'i qasem e për taftuar në një program, do të duhet që t'jemi politikisht në regull dhe korekt me të, po ndoshta mund mos ta donim, por ai na duhet sepse do na bëj programe. Personalisht jam shumë fan se sinqeritetit, pak të nisur nga jeta personale, më duket sikur më bën që të ndihem shumë mirë edhe pse e vërë re që vitet e fundit më tepër është kthyer si një antivlerë, por shumë njerëzit e sinqert nuk është se i vlerësojnë ai shumë sa mund të vlerësosh njerëzit që jo se nuk janë të sinqertë, po që din të rrotullojnë edhe din të manovrojnë në situatat ndryshme. E kuptoj. Në fakt, në ambjente shëqërore, gjithashtu dhe në mardhënje personale, qëfar e bun ka ishtë vështirë të qënit të sinqertë? Është element që në fakt e forcon përgjithsisht lidhjen, po që edhe mund ta ndajë në një moment që varet se çfarë sistemi vlerash ka secili individ. Pra, edhe kjo që tha Suada është vërtet që tashmë po vlerësohet pak më tepër sa politikisht korrekt je në një situatë caktuar, qoftë edhe në një marrëdhënie, në mënyrën kur se si përfundojnë marrëdhëniet për shkak të dy partnerëve, përgjithsisht është personi i cili ka mbyllur butësisht ato, edhe pse mund të jetë më pak i lënduar, është ai që del më i nderuar në një farë mënyrë nga marrëdhënia. Ndërkohë që personi tjetër mund të jetë më i lënduar. Përgjithsisht vlerësohet, por marrëdhëniet janë shumë komplekse dhe ideja është që nëse llogarisim me lapse dhe me letër se si duhet të sillemi edhe nëse duhet të kalkulojmë çdo lloj fjalë që ne do të themi, përgjithsisht nuk është shumë reale. Ama jam shumë dakord që ne duhet jemi të kujdesshëm dhe unë përgjithsisht i qëndroj të qenit politikisht korrekt, jo 100% që njerëzit të ofendohen ndaj çdo gjëje që ti mos kesh dëshirë ti thuash qoftë një koment për flokët, për trupin, për marrëdhënien që mund të ketë, për zgjedhjet që kanë bërë në jetë, por duhet të dish sepse ju mungon takti shumë personave. Ju mungon shumë takti personave, për shembull, çfarë, wow, mos i gjysmur, për shembull, çfarë do të ndodhë sot. Që duhet të dish sepse njerëzit ndoshta një fjalë në moment të caktuar edhe mund ta lëndoj. Pavarësisht se ti i bën një kompliment të sinqertë ose një vërtetje të sinqertë. Zakonisht mendoj që jemi shoqëri që këto vërtetje s'para na pëlqejnë. Po, mos të qenit jo shumë sportiv ndaj vërejtjeve, këshillave të ndryshme, i detyrojmë ne njerëzit që të na gënjejnë, le të themi, mos jenë sinqert me ne? Në një farë mënyrë, po, kjo tregon, shiko, ne duhet të mësojmë shoqërinë që të jemi pak empatik, sepse ti nuk e di se çfarë mund të jetë duke kaluar ai person, çfarë zënke mund të ketë pasur, problematike në punë apo edhe probleme shëndetësore që ndoshta nuk do të doj ta ndaj. Ne po vim në një situatë, në një shoqëri që po bëhemi shumë më privat si individ, nuk jemi më kolektiv që i ndajmë gjitha gjërat dhe është gjë shumë e mirë dhe
bën pjesë të sistemit vlerave tona personale që unë të mbaj për veten time, çdo lloj gjëje që ndodh në jetën time. Prandaj edhe nuk kam arsye pse ta ndaj. Dhe ti duhet të jesh i kujdesshëm me mënyrën se si më drejtohesh, për të qenë në fund fundit thjesht njerëzor, nuk është ndonjë detyrim shumë i madh, po na është treguar vazhdimisht si shoqëri kolektive që jemi që ne duhet të pyesim të tjerët si janë, duhet të komentojmë vazhdimisht, të marrim pjesë tek jeta e të tjerëve, ndërkohë që mendoj që po zëvendësohet me një vlerë tjetër. Dhe kam përshtypjen që megjithëse ishim te komentet, duke e nisur pak edhe me komentet që marrin shumë shpesh në rrjetet sociale, nisem me personazhe që kanë mijëra ndjekës ose dhe nga ata që kanë miliona ndjekës, kam vënë re që kanë një lloj negativiteti nga mënyra se si ti mund të mendosh se si është veshur ky personazh ose si është grimuar ose si është kënga e tij, po kam vënë re një lloj agresiviteti edhe nga personazhet. Domethënë, disa lloj përgjigje që ndoshta në këndvështrimin tim, duke qenë se ti je një personazh publik, mund ta sjellësh pak më me sportivitet. Por kam vënë re që janë aty flak për shembull me komentuesit. Dhe nuk është se më pëlqen shumë, duhet të jesh pak më elegant. Në fakt është diçka interesante sepse publiku në rastin e personazheve të famshëm ka pritshmëri shumë të larta dhe ka një sens idealizimi. Nuk po themi ndaj çdo këngëtari apo çdo aktori, por sidomos kur flasim për individ shumë të rëndësishëm edhe me 1 milion ndjekës, ka momente që ata pranë. Ka pritshmëri dhe publiku kërkon që të jenë të vërtetë në një farë mënyrë. Dhe për shembull mund të ketë komente për dukjen e tyre pa makiazh apo për trupin, për linjat që perfekte janë në Instagram ndërkohë në jetën reale. Prandaj në këtë rast është reagim ndoshta i pakushtëzuar i publikut ndaj një realiteti tjetër, sepse ndjehen ndoshta edhe të mashtruar, duke qenë se kanë paraqitur një imazh shumë perfekt. Nga ana tjetër sigurisht që nuk është e drejtë që edhe të bullizohen për këtë lloj arsye, sepse edhe publiku duhet të jetë i ndërgjegjshëm, që janë njerëz normal, por të qeni të sinqertë me veten. Sa e rëndësishme është? Absolutisht. Dhe me thënë, unë personalisht mendoj dhe ndoshta edhe mund të më korrigjosh në këtë pjesë, në momentin që nuk je përpara pasqyrës ose je në një moment vetëm me veten tënde, aty pastaj është gjyqja më e vështirë që ti mund t'i bësh vetes. Dhe përballja edhe me sinqeritetin është në këtë rast është përballja më e fortë kur njeriu e ka me vetveten. Kështu që mirë është që në jetën tonë të jemi të sinqert, edhe në raport me të tjerët, po mbi të gjitha duhet të jemi të sinqert me veten. Nëse ti shumë gabime të tua mund të bësh sikur nuk janë aty apo mund t'i fshesh, pastaj ky është një problem shumë i madh që mendoj që do të kushtoj me kohën, edhe me kohën ti pastaj do t'i thuash vetes që na, okay, s'kam qenë sinqert. Mendoj që është shumë e vështirë, ndoshta është më e vështirë sa ti je i sinqert me personat e tjerë, sepse ne jemi lehtësisht objektiv kur jemi në marrëdhënie me të tjerët ose bëhemi subjektiv në momentin që na intereson të jemi subjektiv. Kurse me veten ton, egoja është njësoj si po ta krahasoj me atomin, është një lloj strukture shumë e fortë edhe shumë e vështirë për t'u ndarë. Dhe egoja njerëzore mund të jetë struktura më e qëndrueshme, po ta marrim të qenia njerëzore në përgjithësi. Dhe çdo gjë që mund të na lëndoj, që na prek egon ton, qoftë një fjalë dikujt tjetër, qoftë edhe një mendim i joni për veten ton, vlerësimi i ulët apo thjesht të mendosh që ky luk nuk më shkon, apo unë nuk jam e aftë ta bëj këtë punë ose nuk jam e mirë në shkollë, ne përgjithsisht krijojmë mekanizma mbrojtës, ne i quajmë, që na mundësojnë që egoja ti vendosim një lloj mbrojtje, një xham mbrojtës që të mos thyhet. Dhe kemi luftë shumë të madhe me veten ton, edhe duke e gënjur veten ton në mënyrë që të mos lëndojmë ato strukturën ton primitive të egos. Janë gjëra të pavullnetshme, nuk janë instiktive, kjo nuk do thotë që ne mbrojmë ose e gënjejmë veten ton në mënyrë instiktive, por në momentin që përsëriten gënjeshtrat, edhe mund të krijojmë një lloj realiteti shkëputje nga realiteti që ne e quajmë neuroz ose edhe psikoz në rastet kur ka problematika më të mëdha. Kur jemi të sinqert me veten, ndihmon që të jemi sinqert dhe me të tjerët dhe në ambientin që na rrethon. Nga vetja fillon çdo gjë, nga vetja, nga familja, nga një rreth më i ngushtë dhe pastaj edhe me të tjerët. Po unë kam përshtypjen që ai njeriu që e ka bërë sinqeritetin pjesë të jetës së tij, ashtu si kundër është edhe ai njeriu që mund të jetojë me gënjeshtrën apo me falsitetin, e ka pamundur të dalë nga kjo gjë, domethënë, si në raport me veten ashtu edhe me të tjerët. Nëse unë dua që dikujt sigurisht që me një mikeshën time më të ngushtë, me familjarët e mi, ndoshta mund të kemi një dozë sinqeriteti më të lartë dhe me dikë tjetër që ndoshta e njoh
shumë pak ose kam një raport më diplomatik me të, sigurisht që do të jem e sinqert, sepse nuk mund dal dot nga korniza ime, por do të jem pak më e moderuar. Nevojë që me njerëz më të afërt ti e ke sinqeritetin ndoshta në doza më të larta, mbase mund t'i thuash edhe një fjalë që për momentin mund mos t'i pëlqej, sepse është ajo që tham për egon që s'na pëlqen deri diku që të marrim komente negative, por ama do ta dëgjoj këtë nga unë absolutisht. Emocionalisht dhe psikologjikisht ne funksionojmë me të tjerë. Mendoj që ne funksionojmë me standarde të dyfishta në lidhje me marrëdhënie. Domethënë sa të vërtetë jemi me veten, mund të jemi edhe shumë të gënjeshtët me personin tjetër sepse kemi interesa ndaj të tjerëve. Jo në konotacionin negativ, interesat edhe thjesht që dikush të dojë, të vlerësoj, sepse është nevojë njerëzore që ti të ndihesh i pranuar. Domethënë nëse do të bënim një piramidë nevojash, pas nevojës fiziologjike që janë ushqimi, uji etj., siguria më pas vjen, e treta është nevoja për përkatësi dhe ne duam të jemi pjesë e një grupi, duam të jemi pjesë e një familje, e një marrëdhënie edhe sigurisht që do t'i mendojmë në një farë mënyrë se si na shohin të tjerët dhe edhe përsëri lidhur me imazhin e vetes, kemi një vete të imagjinuar, si imagjinojmë ne se jemi, një vete ideale si duam ne të jemi dhe një vete reale ashtu siç ne jemi, po ne nuk e shohim dot veten se si jemi realisht. Ne shohim veten e imagjinuar gjithmonë. Dhe vetja e imagjinuar nga ideali shpesh herë ka diferenca, kështu që në momentin që ne nuk jemi të ndërgjegjshëm për se si perceptohemi nga të tjerët ose se si të tjerët na krijojnë marrëdhënie me ne, mund të krijojë atë që ne quajmë disonancë kognitive ose mos përputhje kognicioni, pra e të menduarit ose e besimeve dhe kjo mund të shkaktojë edhe problematika në marrëdhënie. Në marrëdhënie shumë të ngushta ose ndoshta edhe në marrëdhënie romantike, a do dëmtonte të ishen 100% i sinqertë? Po, pjesërisht do të dëmtonte. Nuk mendoj se janë të gatshëm të gjithë njerëzit ta pranojnë sinqeritetin brutal në një farë mënyre, qoftë edhe në marrëdhënie të afërta, sepse ti sado që është e vështirë të jesh 100% i sinqert, sepse një personi që ti e do, ti e vesh me, do të thonë të vishet syri me bukuri, e shikon, e justifikon çdo lloj veprime që mund të bëjë, e shikon si shumë më të lartë se ç'mund të jetë, shumë më të aftë, më të zgjuar, më të bukur etj. Kështu është shumë e vështirë ti jesh korrekt edhe ti jesh i vërtetë në të njëjtën kohë. Do duhet të ishte pak zhveshje ose ka dhe shumë persona që mund të jenë objektivisht real, po besoj se është e vështirë tjesh. Ose varet nga situata. Kur është një situatë që është shumë e rëndë, tani ti nuk mund mos të jesh i sinqert. Po, sigurisht kur flasim për gjëra të rëndësishme, kam përshtypjen që njerëzit e bëjnë vetë dallimin se ku dhe se si duhet jenë të sinqert apo jo. Po në marrëdhëniet prind fëmijë? Në marrëdhëniet prind fëmijë është sistem autoritar dhe varësie në një farë mënyrë, sidomos në vendin tonë. Përsëri akoma gjithmonë do i shohim për herë prindërit si autoritet më i lartë dhe duhet të kemi besim tek prindrit, pra është ai personi që ka ekspertizë në çdo lloj gjëje që ndonjëherë është dhe pak e gabuar, sepse prindi mund të ketë një drejtim komplet tjetër, mund të jetë mjek, ndërkohë ti mund të jesh sportist dhe prindit nuk mund të di çfarë ti të bësh për karrierën tënde dhe ndoshta këto dy perceptime nuk përputhen edhe sa i sinqert mund të jetë prindi në këtë rast me fëmijën ose sa i sinqert fëmia mund të jetë me prindin ose ka shumë elemente sistemi të vlerave të vendit tonë në këtë rast, meqense po flasim për Shqipërinë, të cilat duhet të ruhen edhe tentojnë shoqërit, grupet, familja që ti ruaj. Për shembull, është shumë e vështirë që një vajzë adoleshente ti thotë mamas ose babait që është në një lidhje romantike me një bashkëmoshatarin e saj ose një person pak më të madh në moshë, sepse është tendenca, është një lloj dakordësie në përgjithësi që ne kemi rënë që disa gjëra ti mbajmë për veten tonë për të mos i lënduar, sepse përgjithsisht prindërit shqiptarë nuk do jenë shumë. Tani më duket sikur janë pak më të lirshëm. Po, mendoj dhe unë sigurisht gjëra të ndryshuar. Po, pjesërisht. Po që të tregojnë për shembull që kanë pasur marrëdhënie intime apo që disa lidhje përsëri është ai hendeku mes prindit dhe fëmijës në Shqipëri pak. Ndërsa mua më duket si marrëdhënia më e sinqertë, domethënë që mund të kesh me kudo në jetë, mund ta kesh vetëm me prindrit. Është e vërtetë që disa gjëra ndoshta edhe mund të shikojnë në këndvështrime të ndryshme nga ty, sa është çështje brezash, por është marrëdhënia ndoshta më e sinqertë që mund të kemi përgjatë gjithë jetës sonë. Është dashuri e pakushtëzuar. Ndoshta është edhe pjesa e dashurisë, po edhe të shikon me një lloj syri kritik që ndoshta ti se shet, ndoshta edhe të tjerë s'ta kuptojnë ty, por për shembull mami e ka atë që thotë kuftani është më i shkurtër se ç'duhet, edhe ti e ndjen atë ndoshta pak më vonë kur të duhet që ta rregullosh. Prindrit në fakt që është më e sinqerta. Gjithmonë insistojnë që fëmijët janë shumë të sinqertë, mos i idealizojnë. Por edhe për vetë ata, për të mbrojtur ndoshta fëmijët në raste të ndryshme, nuk tregojnë 100% të sinqertë.
përgjithsisht ndodh. Do të krijoj kjo problematika më vonë? Po, sepse siç e thash, fëmia shikon prindin si ideal, po. Deri në një moshë të caktuar, derisa kur rritet dhe kupton që çdo individ ka gabimet e veta, ka format e veta të menduar. Për shembull, në rastet e problematikave në një marrëdhënie, ku prindit i thon vazhdimisht fëmijës që nuk po ndodh asgjë, shumë okay, dhe më pas marrëdhënia kalon në divorc apo në debate ose në dhunë familjare, ndërkohë që ka ajo që përmenda pak më parë, disonancë kognitive, që fëmia deri dje ka njohur një të vërtetë tjetër dhe janë thënë fjalë të tjera, ndërkohë që njihet me një realitet dhe nuk di më se çfarë të besojë dhe bie ai miti i prindit hero i cili di çdo gjë. Dhe në momentin që shembet miti i prindit ideal dhe hero, mendoj që është një mini traumë e vogël për individin që ndoshta e mbartë edhe në marrëdhënie të tjera që ndërton me të tjerët. Partnerët. Sa apo gazetaria dhe televizioni sa të ndihmojnë ose të penalizojnë për të shënuarit sinqertë? Unë e thash edhe pak më përpara që nuk është se është një raport shumë i sinqertë. Megjithatë, gjithsesi njeriu niset nga përvojat edhe nga gjëja e tij personale. Kështu që nëse do të jesh i sinqertë, ti do jesh patjetër, sepse s'mund të dalësh dot jashtë karakterit edhe jashtë kornizave të tua aty që ti mendon që po bën mirë. Ndoshta mund të bësh edhe gabim, por në këndvështrimin tënd ti mendon që je shumë në rregull. Nuk është se ka shumë sinqeritet, është shumë fat, do thoja unë, që nëse mund të kesh një kolege që ta bësh mi kesh në media, për fatun kam të tillë, por janë marrëdhënie të investuara ndër vitesh. Mendoj që është një, të paktën nga vetja, mendoj që jam diçka midis. Nuk është se kam shumë sinqeritet, e kam sinqeritetin në maksimum dhe kam të pjesën e gënjeshtërt shumë të lartë. Mendoj që kam arritur ato të mesme në art, në media, në raport me personazhet publik me të cilën na duhet të bashkëpunojmë, sepse se bim dot vetëm këtë punë, kështu që jam e kënaqur në këtë fikë. Besoj që kam arritur të mesme në art, edhe në jetën personale, në raport me sinqeritetin, por edhe në punë, patjetër. Lida, po në lidhje me studentët, ti ke gjatë gjithë kohës kontakt me studentët, si është marrëdhënia pedagog student, sa sinqeritet ka aty? Nuk mendoj se është shumë e sinqertë. Studentët racionalizojnë shumë, krijojnë shumë mekanizma mbrojtës për të justifikuar veten. Është standarde nëse dalin keq në provim, zakonisht e ka fajin pedagogu. Është dhe pedagogu që ja krijon këtë atmosferën e frikës, do të mos sinqertë. Përgjithsisht, në fakt ne po mundohemi vitet e fundit, mendoj dekadën e fundit ka ndryshuar goxha stili i të dhënit mësimdhënies, po orientohemi drejt mësimdhënies me në qendër studentin ose nxënësin në rastin e gjimnazeve dhe në vjeçar jemi shumë larg ende sepse sistemi arsimor shqiptar nuk na mundson, por mendoj që kemi krijuar ato formën e komunikimit të afërt, por këtu fillon dhe abuzimi, paksa që shpeshherë kur themi ajo shpreha standarde nëpër Instagram, shumë klishe që thotë kur të marrin sinqeritetin për dobësi. Është një vije peri pra që e ndan. Ka po, shumë e vërtet. Ideja është se individi duhet të ketë përgjegjësi për të marrë përgjegjësi për zgjedhjet që bën edhe për aq sa jep në punë, në shkollë, në jetë. Edhe të rinjt i kemi mësuar pak përtac edhe pak të llastuar, brezat e rinj edhe nuk din ta dallojnë se sa realisht kanë dhënë edhe se sa meritojnë. Më nuk kemi shumë meritokraci në te vetë individi, jo te shoqëria. Megjithatë në kohën kur unë kam qenë student apo edhe kur kam qenë në periudhën e gjimnazit, kam përshtypjen që edhe pedagogët e bëjnë këtë lloj ndarje. Për shembull kanë një tjetër lloj qasje me nxënësit që mund të jenë shumë të mirë, me ata që janë mesatarë dhe me ata që janë më pak të mirë. Unë vi nga një brez pak më i rritur, kështu që mendoj që kjo gjëja funksionon edhe ndërmjet marrëdhënies pedagog-student. Për shembull, unë kam ndjerë që pedagogët edhe mësuesit që mua më kanë dashur më shumë, kanë qenë ato të lëndëve shoqërore sesa ato atyre shkencore, sepse edhe unë kam qenë paksa si më nxënëse më mirë në lëndët shoqërore. Mendoj që edhe mësuesit e bëjnë këtë lloj ndarje. Sigurisht është ndër veprimit të dyja palëve. I falenderoj shumë vajza që ishit me ne këtu. Faleminderit. Kënaqësi.